Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'. Dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال الله في كتابه الكريم بعد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم مرنيوهيت مريتت Lavdatat i takojnë Allahut madhrishëm. Prej ti falje dhe ndihem kërkojmë. A i është sunduës ditën e gjykimit. A i krijoj gjennetin dhe gjehennemin. Salatet, selamet, për shëndetje tonë më të ngrohta dhe më të përzemërta i drejtojmë vullës e pejgamberve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Paqja dhe shpëtimi Allahut qoftë mbi të, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, dhe mbi mbarë besimtarët kudo që janë. Të nderuar vëllezër besimtar, e rini e respektuar, në këtë ligjërat të kësaj gjumaje, do flasim për paqen, dhe dashurin ndaj njerëzimit. Feja islame ka ardhur të ndërtoj një personalitet pozitiv, një njeri që e shef botën në kuptimin pozitiv, një njeri që është dashamir i njerëzimit, një njeri që është i qetë në shpirt, dhe këtu pikrisht është investimi i fejes islame. Muhamedi alayhis salam, para shumë shekujve, me një konak përpara arabëve, dikush i pa thënë, nëse na i shëndron kodrat e Mekës në ari, ne jemi të gatshëm të vim pas teje. Ti besojmë Zotit siç i beson ti. Çfarë ju tha pejgamber Muhammed Mustafaja alayhis salam? Ky nuk është objektivi im. Ky nuk është as halli e preokupimi im. Unë jam në këtë botë ti zbus zemrat e njerëzimit. Sepse atëherë kur zbuten zemrat e njerëzimit, edhe kodrat e gurit dhe ju duken me ari, edhe qytetet dhe ju duken me ari, edhe njeriu dhe ju duket me ishejt. Të dashu vlezër, feja islame bën përpjekje të krijoj paqe në shpirtrat e njerëzimit dhe dashuri ndaj njerëzimit. Muhamedi alayhis salam, kur ju fliste për paqen dhe dashurin ndër njerëzore, ju tha, a doni të duani njëri tjetrin? Po i than, o i dërguari Allahut. Çfarë ju tha pejgamberi alayhis salam? Jepni selam,
për shëndet në njeri tjetrin, të dashur vlezër, me shpreh selamin dhe me dhanë selamin ka një dalim ndërmjet tyre. Selamin mund të shprehim dorën mbrapa, ndërsa të japim selam, selami jepët me dorë, selami jepët me zemër dhe selami jepët me gjithë qenjen. I tillë është besimtari. El muslimu men selim el muslimune bi jedihi u alisani. Muslimani më i dashur, më i vyër, më i qmyër, tek Allahu Gjellëshanuhu është ai prej se cilit nga dora e ti dhe gjuha e ti dhe gjithë qenja ti janë në paqe, prodhon paqe, janë të siguruar nga ai. Kur flasim për humbjen e dashuris ndër njerëzore, lind një pyetje për qëfar ka humbur dashuria ndër njëri tjetrit, për qëfar vëllau nuk e don vëllaun, për qëfar fëmijët nuk i duan për indërit, për qëfar bashkëshortja nuk e don bashkëshortin apo anasjeltas. Në mungon thelbi nga Kur'ani familjarës, ku Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin fisnik thot, innel ladhina amanu wa amilu salihat, ata që kanë besuar Allahun e madhrishëm dhe bëjnë vepra të mira, se yaj'alu rrahmanu udda, Allahu do i bëj zemrat e tyre të duan njëri tjetrin. Pa dyshim që nëse prindërit i edukoj me mirësi dhe me edukat nipëri dhe mbesat e tyre në familjen e tyre, pa dyshim do ketë dashuri kolosale ndërmjet tyre. Dhe besimtari i mirë bën planet ditore, javore, mujore, vjetore e jetësore, dhe pa dyshim që veprat e tia do bëjnë më madhështor tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Panoramën e parë që Zoti i madhrishëm ka sjellur në Kur'an, të kujtojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, çfarë thot në Kur'anin familjarët. Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Besimtarët kanë zemra të qeta kur e kujtojnë Allahun e madhrishëm. Besimtarët kur falin namazin, ata janë të qetësuar në zemrat e tyre. Kur flasin dietarët për ajetin e Kur'anit, fadhkuruni adhkurkum, Allahu në Kur'anin familjarët thot, më kujtoni, ju kujtoj. Komentatorët e Kur'anit thonë, për këtë ajet Kur'anor jemi duke folur për një breg të madh të detit, që vërtet është mjalti më i bukur i Kur'anit. E kujtojmë Allahun gjatë ditës, Allahu do të na kujton neve. Ne e kujtojmë Allahun la ilaha illallah, por Allahu nuk na kujton me fjalë. Allahu i madhrishmi na kujton me risk, i madhrishmi na kujton me shëndet të mirë, i madhrishmi na kujton të larguarit nga veset dhe pasionet e këqija. Ne la ilaha illallah, i madhrishmi neve na bekon në familjen tonë. Besa na bën edhe më të lehtë vdekjen. Me la ilaha illallah do jemi gjenetli në fqinsin e pejgamber Muhammed Mustafas sallallahu aleyhi wasallam. Kur flasim të ndëruar besimtar për paqen dhe dashurin, një imam para shumë viteve ka thënë, do të vazhdojmë të luftojmë ndaj njerëzimit me dashuri. A keni parë luftë ndaj njerëzimit me dashuri? E kishte shkputur një shembull, sikur pemën e gjuaj me guri, ajo na jep frute. I tillë është besimtari. Radiallahu anhum waradu anhu. Ata janë të kënaqur me Zotin, edhe Zoti është i kënaqur me ta. Dhe pasqyrimi i fundit i besimtarit musliman, wa ibadur rahmani,
Ata ecin mbi tokë me modesti, dhe të tjerët i injorojnë, i nënçmojnë, dhe ata u akthejnë selama, u akthejnë paqen. Të nderuar vëllezër besimtar, në ka premtuar i madhi Zot se nëse i kërkojmë falje, do të na falë. Nëse bëjmë vepra të mira, do të na shpërblej. Nëse do e duam Allahun e madhrishëm, pa dyshim, do të na nderoj. Dhe në qoftë se bëhemi besimtar të mirë, në xhennet do të na çojë. Do përfundojmë ekuacionin më të bukur, menqurin më të madhe hynore, ku Allahu në Kur'anin familiar të thot, wa men a'rada an dhikri, fa inna lehu ma'ishatan danka. Kush largohet nga përkujtimi, nga përmendja e Allahut dhul gjelal, a i do e bëj jetën e atyre të ngusht, do e bëj të vrasht. Ne lusim Allahun Gjellëshanuhu që të jemi njerëz të paqes dhe të duam njeri tjetrin, dhe pa dyshim se Allahu Gjellëshanuhu do njepe të mirat në këtë botë dhe në botën tjetër. E kulu kauli hedhe, was taghfirullah heli walekum, wa akhirit da'wana, walhamdulillahi, rabbil alamin, el-Fatiha.